Mëngjesin e ditës së sot me 45 vjeqarja me iniciale BZ nga Shkupi së bashku me burin e saj EA 38 vjeqar nga Ferizaj dhe shokjen e saj HS 52 vjeqare nga Shkupi, Në stacionin policor në Tetov kanë denoncuar dhunë, që ndaj tyre e kanë ushtruar dy persona nga Tetova, gjithësisht pronari i një lokali që ndodhet për rrugës së vjetër Tetov Shkup dhe një i punësuar në atë lokal. Pas që dy këngëtarët kanë përfunduar me këndimin në lokal, 25 vjeqarja ka kërkuar nga pronari që t'i paguaj për angajimin e tyre, por në vend se t'i paguaj, pronari ka filluar që ta tërheqë për flokësh, ka ndërhyre edhe shokja hësë me tjelim kjo tindaj, dhe më pas edhe buri EA njofton policia. Më pas pronari dhe të punësuarit janë hedhur mbi EA dhe kanë filluar të agodasin me grushta dhe shkelma dhe a ka rënë poshtë. Në ndarjen e tyre kanë ndërhyrë dy misafirët në lokal dhe shumë shpejt atë arastin e kanë parakitur në stacionin policor në Tetov. është Êshtë të duku punuar në zbardhjen e plotë të rastit dhe kapjen e të denoncuarve.